5 shoqëri usjellës si kanë aplikuar pranimin rregullator të ujit për rritjen e tarifave për shërbimin e furnizimit me ujë dhe kanalizime, teksa ky dikaster ka nisur shqyrtimin e tyre. Elbasani, Kuksi, Bulqiza dhe Konispoli kanë depozituar kërkesat për nivel të ri tarife për çdo kategori abonentësh, ndërkohë që për Durrësin ka nisur procedura për miratim të tarifave të shitjes së ujit me shumicë për shërbimin e furnizimit me ujë të pishëm. Sipas RU-s, shitja e ujit me shumicë është situata në të cilën uji shitet tek një blerës nga një ose disa pika shpërndarjeje me qëllimin e rishitjes së tij për konsumator individual brenda zonës së shërbimit të blerësit me shumicë. Ndërkaq është e paqartë nëse aplikimi për ujësjellsin e Durrësit përfshin edhe Shijakun, Krujin, Kavajën dhe Rogozhinën, duke qenë se me reformën që po ndërmerret në sektor, tashmë këto kompani janë bashkuar dhe do të operojnë si një e vetme. Në fakt, sipas relacionit që shoqëroi vendimin e qeverisë për riorganizimin e sektorit, i zbardhur më herët nga televizioni Skan, bashkimi i shoqërive të ujësjellësve do të pasohet me rishikimin e tarifave të ujit të pishëm dhe largimit të ujrave të ndotur. Sipas relacionit, një nga objektivet kryesorë të reformës është pikërisht harmonizimi duali tarifave në zonën e shërbimit sipas ndarjeve territoriale të bashkive. Riorganizimi i sektorit të ujësjellës kanalizimeve parashikon krijimin e 15 subjekteve me kompetenca të përbashkëta nga 58 kompani që janë aktualisht, teksa Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të zotërojë 51% të aksioneve. Përveç Durrësit deri më tani janë nënshkruar marrëveshjet për Korçën, që kanë përbërje dhe Devollin, Ersekën, Maliqin dhe Pustecin, ndërsa ujësjellsi Pogradecit është bashkuar me Prenjasin.